agroturismi. Paralel me vlerën që ka që do të bëjë përmirësimin e tokave rreth 2800 hektar vetëm në zonën e Divjakës, që është zona më intensive bujqësore e vendit, siç është edhe zona më intensive e gjithë Shqipërisë, sepse këtu kemi me tonelatë eksporte që kryhen gjatë gjithë vitit, por për te asaj do të shpëtojmë njëherë për gjithmonë tokat nga kripsimi i dividendit.